që me 12 orë të vitit kaluam jetojnë këtë qadër me gjithë grunën e me gjithë vajzën. Është ky fati i familjes Gjoni në fshatin Fushmilo të Kurbinit, tre antarët e së cilës jetojnë në qadër, që kur Termeti nëntorit e një viti më parë u shkatroi totalisht banesën e amortizuar. Kryefamiliari Viktor Gjoni tregon se komisioni e ka vlerësuar me DS3 dëmtimet në banesë, çka do të thotë se do dëm shpërblehet me 500.000 lekë të reja, një vlerë që ai e cilëson të pamjaftueshme. Si pasojë Termetit jetë në qadër. Shtëpia ime ka qenë amortizuar, por Termeti e ka nxjerrë komplet pabanueshme. Inxhinierat që kanë ardhur kanë nxjerrë DS3. DS3, këto thonë 5.000.000 lekë. Unë me 5.000.000 lekë nuk bëj dot po të thush vetëm shatin ose i banjo. Se kështu është çmimi i tregut. Më kanë thonë do ta bëjnë shtëpinë shteti. Që nga ajo kohë e deri në sot për mua nuk ka pyet kush. Për as edhe një lloj gjëje, as më thonë që do ta bëjmë, as se do ta bëjmë, as se kur do ta bëjmë. Mes lotësh Viktor Gjoni tregon se edhe vajza 15 vjeçe ka probleme shëndetësore si pasojë lagështisë së madhe në çadër. Frika e tij është ardhja e dimrit, ndërsa thotë se në pamundësi të një zgjidhjeje do detyrohet të futet në banesën e rënuar, edhe pse rrezikon shumë. Un jam në mëshirë të fatit. Tash një është kohë nxehtë. Jam i detyruar gjatë ditës hinë rri sepse në çadër është shumë ngrohtë. Nuk kam çfarë të bëj. Nuk kërkoj gjë për vetë, nuk kam fëmin 15 vjeçe. E kam smun, e kam me ilaçe. Po këto, o nuk janë shtet, o nuk janë njerëz, o janë njerëz katila. Po dimri ato ardh, edhe në qadër unë s'rri dot më. Nuk kam ku mbytem më. Pesh herë më lloj vetvrasje.